Kosova po përballet me një situatë ndjeshëm më të stabilizuar epidemiologjike se vendet e tjera të rajonit, ndonse tani më janë konfirmuar 9 raste të reja me variantin Omicron. Mjeku epidemiolog në Prishtinë Ilir Tolaj është i bindur se kjo është vala e fundit e pandemisë. Studimet dhe ata që merren në mënyrë serioze edhe me ecurinë e pandemisë, po e vlerësojnë që varianti Omicron mund të jetë varianti i fundit i rëndësishëm në ecurinë e pandemisë. Gjithsesi, ndryshimet të cilat ka përjetuar virusi me variantin Omicron në fakt flasin se pandemia është paraprësisht ka fundi. Nga të dhënat e deri tanishme rezulton se 2 prej rasteve me Omicron kanë ardhur nga kontinenti amerikan, 2 nga Britania, 1 nga Franca dhe 4 raste të cilët mohojnë historinë e udhëtimit jashtë vendit janë në komunën e Mitrovicës. Aktualisht në Kosovë mund të hyet vetëm me certifikat vaksine, por zbatimi masave, sikur deklarojnë në raport të vëmi, ku Tolaj lë shumë për të dëshiruar.